i provuar në Greqi dhe mjaft i pëlqyer nga Paoku, por portieri Henry Bega aktualisht luan në Akademinë Apollonisë në Fier. Në vendlindje 15-vjeçare ktheu shkolla dhe largësia me familjen, por ai thot se kjo nuk do ta pengoj që një ditë të plotësoj ëndrën për të luajtur me një klub të madh në Europë. Të jesh portier nuk është një rol që pëlqet shumë nga futbollistët, ndërsa për Report TV Bega shpjegon se si lindi ky pasion. Pasioni për të bërë një portier ka lindur që në moshë të vogël, ku me shokët e lagjës si gjithë moshatarët e mi kemi lozu dhe kanë qenë portier, dhe në beton hidheshja për shkak sepse kisha me shumë dëshirë këtë rol. Henry Bega ka si idhuj portier gjerman, ndërsa tregon me radhë disa dëshira. Më e madhe është që të shkoj jashtë shtetit dhe të ngre flamurin shqiptar, të jem pjesë e kombëtarit shqiptarit futbolit, të përfaqësoj Shqipërinë, dhe idhulli im është Ter Stegen dhe si ekip më pëlqen shumë Barcelona dhe shpresojmë të shkojmë atje. Në pritje të ëndrrës së madhe, Bega aktualisht është shëndërruar në hero të ekipi 17-vjeçarëve të Apollonisë. Shoku i skuadrës Aristotel Boçova, i cili luan si mbrojtës, tregon rëndësinë që Henry ka në skuadër. Tani ne kemi shumë shpresë atë portier, si jemi i vetmi fundit mbrojtës, me thënë të drejtën që është mbrapa 4-6 mbrojtës. Dhe gjithmonë dhe këy kemi besim përvërsisht dollë topi që na humne. Ky është i fundit dhe po se shpëtoj do të ky, jemi mbaruar të shik. Ndërkohë si trajneri i skuadrës, ashtu edhe trajneri i portierve në Akademinë Apollonisë, flasin me superlativa për Begën. Henry është një lojtar me cilësi shumë mëdha, një portier me talent shumë mëdha dhe me vullnet shumë mëdha për të bërë dikush. Është një portier me të dhëna cilësore shumë të mira, është një portier që fizikisht në 7 lartësi është një portierat më të gjatë që kemi ne në akademi, është 1.86. Edhe ka cilësi shumë të mira teknike, nësi në pjesën e kapjet topit, si në daljet e daljen nga porta. Në përgjithësi është një portier që është një portierat më të talentuar që kemi ne. Henry Bega ndër të tjera pret që shumë shpejt të rikthehet në Greqi.